një teje të rëndësishëm, do të shkojmë në Pekin, do të shkojmë me kolegun Edison Myrteza për të folur për dy tema teje të rëndësishme. Gjithashtu është hera e parë që Kina ka rëndje të linçmërisë dhe sipas studiuesve të ndryshëm mund kemi indinë e cila tashmë mund të shkojë në një popullsi më të madhe, por gjithashtu kemi edhe situatën e Covidit në Kinë. Edison, përshëndes dhe faleminderit që e gjetë kohën për këtë hapësirë interviste. Faleminderit. Edison, sa i përket Covidit, lajme të ndryshme mbrin, kemi situash pamje nga spitalin në Shanghai të tej mbushur, lajme që thonë për shumë ka mijëra të vdekur, çfarë është duke ndodhur, ti që e sheh situatën në teren, çfarë po ndodh aty? Është e vërtetë që në fakt me njëherë në pas hapjes së Kinës, spitalet duket se janë mbushur me shumë të infektuar, por megjithatë sipas të dhënave zyrtare që jep Komisioni Kombëtar, ishën të duket se infektimet në Kinë kanë arritur atë, kanë kaluar pikun e tyre dhe ka filluar që të ulet disi numri apo kurba e të infektuarve. Dhe ky është një lajm i mirë. Ndërsa për sa i përket viktimave që duket se drejtoresha e Komisionit Kombëtar pikërisht të shëndetit në Kinë, duket se është pak lajm alarmues, i cili vetëm brenda një muaji është deklaruar se janë rreth 60.000 viktima. Dhe sipas saj, pothuajse të gjithë viktimat janë të moshës mbi 60 vjeç. Në fakt sipas deklaratës zyrtare që ajo ka bërë, viktimat duket se janë shkaktuar për shkak sepse ose kanë qenë të infektuar direkt me pikërisht me në variantet më të fundit nga COVID-19, por njëkohësisht, pavarësisht infektimeve, duket se mosha mbi 60 vjeç ka luajtur një rol tjetër edhe sëmundjet e moshës si diabeti, tensioni apo edhe sëmundjet e tjera. Pra duket se këtu janë pikërisht dy shkaqet për sa i përket një numri kaq të lartë, i cili në fakt me thënë të drejtën duket se ka shokuar shoqërinë kineze, qoftë në median kombëtare në kineze, por edhe në median ndërkombëtare, sepse të themi të drejtë, pavarësisht numrit shumë të lartë të popullsisë në Kinë, 60.000 viktima brenda një muaji është një shifër goxha e lartë. Edison, le të dalemi tek pika tjetër. Pra po flasim për vdekshmëri për shkak të smundjes. Çfarë ndodh me numrin e linçmërisë? Është era e parë, për shembull, mediat botërore më të rëndësishme e kanë në Kinë bie numri i lindjeve. Do e kaloj India? Sigurisht, në fakt studimi personal i një studiuesi apo një statisieni shumë të njohur në Kinë, i cili ka menduar se si të bëjë një studim për sa i përket popullsisë, duket se ka deklaruar zyrtarisht se bebet që do të lindin në Kinë do të jenë në jo më tepër se 10 milion bebe për sa i përket linçmërisë për këtë vit këtu në Kinë. Dhe mendohet se fqinji pikërisht India mbase këtë vit apo vitin tjetër do të këtej kaloj për sa i përket popullsisë dhe do dal vendi i parë me një herë mbas Kinës në zhvillimin në rritjen e popullsisë. Dhe sipas tij, kjo ka shkaktuar pikërisht një frikë në qeverinë kineze, sepse nga 1 miliard e gjysmë banorë që ka Kina, pothuajse 400 milion janë pikërisht të moshës mbi 60 vjeç. Pra Kina ka një numër shumë të madh të popullsisë së plakur. Kjo duket se ka alarmuar qeverinë e Kinës, e cila duket se ka nisur pikërisht mbas kësaj deklarate të marr disa faza, duke menduar që menjëherë mbas lindjes së fëmijëve, mbas muajit mars, të ketë një shifër pikërisht financiare për të gjitha familjet që do të lindin fëmijën e tretë, pra jo të parin dhe të dytin, po lindja e tretë, e cila duket se që nga viti 1949, kjo shifër do të jetë më e ulta në të gjitha dekadat. $2800 do të jetë ndihma ekonomike për çdo familje që do të lindë fëmijën e tretë dhe shuma do të vazhdojë deri në moshën 3 vjeçare. Do të ketë politika fiskale në edukimin e fëmijës, në gjetjen e një vendi pune, fëmijë të prindrit dhe gjithçka tjetër. Faleminderit, do të lidhemi sërish së bashku sa i përket këtyre zhvillimeve të interesante që na vijnë nga ky gjigant aziatik. Unë falenderoj si gjithnjë për që e gjen kohën për këto hapësira. Përshëndes. Faleminderit. Zonja dhe zotrinj, ishim me kolegun Edison Myrteza.